fëmijët e lumtur në një projekt më angazhuam, vjeshat mira recituam, shumë vizatime i punuam, te projekti dhëmë që ndosh fëmijët e lumtur ne i dërguam, dhëmë që ndosh fëmijët e lumtur është projekti më i bukur, ky projekt mbushin një vetë, dal nga dal shumë orret, ky projekt ka përparuar, në gjithë vendin a i zgjeruar.